Të nderuar shikues, në ditën e fundit të fushatës së shkurtër në Kosovë, para se të nisemi drejt Prishtinës e gjitha qendrave të tjera të qyteteve për të raportuar drejt për drejt në këtë fundjavë, prandaj diskutojmë mëngjesin e sotëm në studio me dy analistë dhe njohës shumë të mirë të çështjeve e dinamikës politike në Kosovë. Profesor Enver Bytyçi, mirëmëngjes dhe mirësevini. Zoti Ben Andoni, mirëmëngjes, mirësevini. Po takohemi bashkë në studio në ditën e fundit fushatës elektorale, të cilën besoj e keni ndjekur me shumë kuriozitet edhe për shkak të kohës së shkurtër dhe takimeve intensive. Si ishte kjo fushatë, zoti Bytyçi, a bënte diferencën kësaj radhe? Fushata elektorale edhe kësaj radhe është një fushatë elektorale në përgjithësi e ekuilibruar, e qetë, pa ekscese, po të kemi parasysh të përjashtojmë nga ekscese dy ngjarje të që ndodhen në veri të Mitrovicës dhe në Drenicë me liderin e opozitës zotin Kurti dhe zonjën Osmani. Dhe mendoj që fushata elektorale në Kosovë u bazua kryesisht në të njëjtat skema si edhe herët e kaluara. Në përgjithësi vetëvendosja shfrytëzoi momentin të cilin pritej që ta shfrytëzonte të rrëzimit të qeverisë saj me një lloj komploti, si mund ta quajmë, dhe mundi dhe besoj që ka mundur të tërheqë votues për shkak të kësaj më shumë se sa në zgjedhjet e 6 shtetore të vitit 2019, ndërsa partia në pushtet, Lidhja Demokratike e Kosovës, ka operuar kryesisht me dialogun dhe me takimin e 4 shtatorit në shtëpinë e Bardhë, dhe gjithashtu ka premtuar gjërat të cilat ende nuk dihet si shkojnë, si liberalizimi vizave dhe gjërat të tjera, nërsa Partia Demokratike e Kosovës ka operuar më së shumti, po edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, duke paralajmëruar, nuk po them kërcënuar, qytetarët e Kosovës me atë se nëse voton një kundështarin politik, do të vendoset një autokraci dhe një shtet i cili nuk do të jetë demokratik. Në këtë kuptim, them që qytetarët e Kosovës kanë bërë zgjedhjen, ka patur një risi kësaj radhe sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka krijuar disa vështirësi, sidomos për votimin e diasporës, por risia e djeshme është, për mua është e pafalshme, që në dy ditë para të nxirret një vendim i Ministrisë së Brendshme me të cilin të kërkohet qytetarëve kosovarë që janë në emigracion dhe vinë për të votuar, të kërkohet të PCR-ja në kufijime ose në aeroport ose në kufijtë të tjerë të Kosovës, çka për mendimin tim është absolutisht një vendim i cili synon të parandaloj ose të vështirësoj votën e emigrantëve në Kosovë, votë e cila dihet që shkon për opozitën. Zoti Andoni, ju si e pat pozicionimin e palëve kësaj radhe? E kemi ndjekur dhe e kemi komentuar në vijimësi fushatën, por sot është dita e fundit. Ka qenë pak me konfiguruar ndryshe skena politike. Fushata a u bë njësoj? Po thuaj se njësoj, sepse nuk ka shumë largim nga votimet e tjera dhe paka shumë duket trendi në Kosovë, i cili po shumë drejt vetëvendosjes. Dhe mua më duket një lloj pajtimi edhe nga ana e PDK-s që të themi për inerci ka marrë diçka, ka marrë një lloj fuqie, dhe LDK-s e cila ka zgjedhur një modus pak të vështirë me zotin Hoti, sepse ishte teknokrat, nuk është njëri publik, nuk e bën dot atë që bënte zonja Osmani. Gjithsesi, më duket dhe mua shumë e tepruar kjo që në momentet e fundit emigrantëve kosovarë u kërkohet PCR-ja dhe kjo të tjerat, duke ditur që jo vetëm Kosova, por dhe Shqipëria kanë probleme shumë të madhe me diasporën, dhe gjëja më shqetësuese që dua ta theksoj është që Kosova dhe Shqipëria në Ballkanin Perëndimor, nivelin e remitancave, të pakën deri në vitin 2016, Kosova e kishte 16.6%. Ata duhet të respektohen, nuk duhet i vendosësh pengesa. Për më tepër që është një drejtë e garantuar me kushtetutë, pa diskutueshme, duke përjashtuar dhe remitancat, cilat janë të konsiderueshme. Ja, megjithatë, vota diasporës duket një problem edhe për ne edhe për Kosovën. Ata pretendojnë edhe për parregullsi për votën e cila do të vinte me postë. Po, për neve pak a shumë rrezikshëm, sepse pam që janë vetëm 854, të cilët kanë mundësi të votojnë me kuadrin ligjor tonë. Në Kosovë është diçka më liberalizuar dhe
e kanë krijuar kornizën. Por gjithsesi duke u kthyer tek fushata, për Albinin është mundësia e fundit realisht për treguar dhe ai në fushatë paktën e tregoi ka zbutur tonet shumë, ka zbutur retorikën e tij, është treguar pak më diplomat, por problemin e madh e ka me qëndrimet e mëparshme. Unë besoj që ai me zgjuarsinë e vet do i kaloj, por problemi do jetë në momentin kur do jetë përpara vendimarrjes. Atëherë do tregohet fytyra e vërtetë. Më ka bërë përshtypje në fushatë, zoti Bytyçi e shpjegoi shumë mirë, domethënë ka qenë fushatë relativisht normale, që në vendet të veçanta ka pasur individ dhe mua personalisht e kam parë si një lloj emancipimi të Kosovës, përveç se ka pasur incidente, nuk mund ta parashtrojm, por këto me shqiptarët, qoftë në Kosovë, Maqedoninë, Shqipëri janë të pa. Duke se na është kryer në natyrshmërinë ndonjëherë kur diskutojmë për incidente në fushatë. Ka pasur edhe dialog direkt të publikut. Dhe kjo tregon një lloj emancipimi, sepse Kosova ka ca vija të kuqe që është vija e luftës. Për mua personalisht më ka dhëmbur në këtë kohë që përveç PDK-s, për fatin e njerëzve që janë në Hag, kujtohen shumë pak. Pa çka dhe vetëvendosja do të mbajë një këmbë atje, por ata të katër më duket se janë harruar atje. Nuk janë katër, janë diçka më shumë dhe lista është akoma më e madhe. Dhe kjo më shqetëson, domethënë, sepse me luftën tani përdoret si metaforë, nuk përdoret më si është realitet. Vërtet zoti Andoni, por a besoni se janë harruar aksidentalisht, le ta quajmë, apo kjo lloj harrese ose shmangje nga memoria është e qëllimshme sepse ju vlen në fushat? Jo, absolutisht. Për shkak sepse ju e dini që vetëvendosja dhe më përpara ka qenë shumë e ashpër me zotin Thaçi. Por nga ana tjetër është pak e rezervuar sepse në Hag është dhe një nga eksponentët e tyre, zoti Selimi, edhe kuptohet që nuk është. Por nga ana tjetër do të jetë ndërkombëtarisht korrekt për shkak të qëndrimeve ndërkombëtare dhe atë që ata duan të shohin për luftën e Kosovës. Prandaj po them, fushata ka qenë e thjeshtë për shkak sepse inercia është e vogël nga zgjedhjet e kaluara si afat. Problemi do jetë në momentin kur njerëzit e vetëvendosjes do ulen para vendimnarjes, do ulen në vendimet e para. Atje do duket realisht. Ndoshta edhe për krahun me cilin do të detyrohen të ulen kësaj radhe. Zoti Bytyçi, duket sikur kur diskutojmë për Kosovën kësaj radhe të paktën, nuk kemi dyshime mbi rezultatin. Duket sikur gjithë referohen vetëvendosjes mendimin e zonjës Osmani si një fituese potenciale pothuajse e padiskutueshme. Të tilla nxjerrin edhe sondazhet e fundit, 40 deri në 47% të votës që analiza Mbrëm Kosovë ishte e prirur thoshte që mund të shkojë mbi 51% në favor të vetëvendosjes. A është e diskutueshme më kjo sepse vota nuk është durende? E vërteta është që të gjitha sondazhet e nxjerrin jo vetëm parti të parë, por e ofrojnë fitoren e vetëvendosjes dhe të grupit të zonjës Osmani si një fitore gati absolute. Por unë nuk mendoj që fitoria e vetëvendosjes e zonjës Osmani do jetë absolute, do më thënë që do ketë 60 plus një deputet, 61 deputet, sepse 10 deputet janë të rezervuar për listën, për minoritetet, plus 10 të tjerë nga minoritetet që zgjidhen direkt dhe janë 20 deputet të tjilë, dhe 50+1% i takon që të ketë partitë shqiptare të ketë 100 deputet, çka do të thotë, këta mund të fitojnë 50 deputet, çka do të thot 50% të votave të partive shqiptare, por nuk do të mund të fitojnë 50% të votave të parlamentit. Për këtë shkak, është ky artific i cili nuk e lejon asnjë parti politike në Kosovë që të ketë shumicën absolute e vetme. Është e pamundur. O do ta kishte në këtë rast kur fryma për të votuar vetëvendosin është në shkallë më të lartë, dhe kjo frymë nuk besoj që do të krijohet në një të ardhme të shpejtë ose ndoshta edhe të largët, ose nuk do të kishte rast tjetër. Por unë nuk mendoj që do të ketë 60+1 deputet. Për këtë arsye besoj që vetëvendosjes do t'i duhet të bëj koalicion me një parti tjetër, të tretë,
çka do të ose të dytë ose të tretë nëse kemi parasysh zonjën Vjosa si parti si subjekt. Do ta llogarisim si subjekt integruar, megjithatë do t'i duhet një krah ose një pol i tretë politik. Do t'i duhet. Ku shkon orientimi sipas gjykimit tuaj? Unë mendoj edhe nga retorika në fushatën politike edhe nga fjalët që kanë thënë për njëri tjetrin. Shumë radhë mendoj që adresa e një koalicioni do tjetë partia Zotit Haradinaj. Për shkak se edhe vetë Zotit Haradinaj është shprehur pozitivisht edhe në fushat elektorale për Zotin Kurti, ndoshta dhe Zotit Kurti dhe Zonja Osmani, ashtu si që ta kolegu Andoni, kanë dëshmuar në këtë fushat elektorale një qetësi dhe një maturi të admirushme do të quja, dhe për shkak edhe të frymës që është krijuar, Zoti Haradinaj e di që objektivat e tija politike i realizon me shumicën që e parlamentare dhe jo me pakicën parlamentare, për pasoj ai është adresuar me nota pozitive. Unë mendoj që vetë vendosja dhe Zonja Osmani do marrin më shumë deputet se sa dy partit që kanë udhëhequr prej 13 vitesh ose më shumë se 13 vitesh Kosovën, Lidhja Demokratike dhe Partia Demokratike e Kosovës së bashku. Zoti Bytyxhi, është e vërtet konstatimi juaj që Zoti Haradinaj ka filluar të rreshtohet tek politikani modern i Kosovës, qoftë për shkak të toneve, për shkak artikulimit, për shkak të konsideratës ndaj rivalëve politik, megjithatë është një përplasje drejt për drejt vetë shpallja e kandidaturës për postën e presidentit, ndërkohë që ju e dini Zoti Kurti drejtohet zonjës Osmani si president i ardhshme. Pra, a thyhet këtu një mundësi e bashkëpunimit potencial mes palëve? Tu do të ketë një ngërç, sepse numri i deputetëve të Zotit Haradinaj dhe Zonjës Osmani do të kenë pak diferencë. Zoti Haradinaj do të marri pak më shumë deputet se sa Zonja Osmani, për arsye se ai paraqitet si subjekt më vete, dhe së dyti numri i kandidatëve që është në lojë në partinë e Zotit Haradinaj është 110. Nërsa Zonja Osmani... Që gëzone dhe elektoratin tradicional. Nërsa Zonja Osmani ka një numër të kufizuar kandidatësh të inkuadruar në listën e vetëvendosjes. Në këtë kuptim nuk mund të marri deputet më shumë se sa Zotit Haradinaj. Dhe kjo do të ja... Këtë do të ashfrytëzoj Zotit Haradinaj si të drejt për të përzgjedh pozicionin e ti në qeverisjen e ashme. Pra, ta përkthej ambicjen e ti në punë praktike dhe këtu po flasim për postën e presidentit. Dhe kjo do të krijojë një vështirësi ose një përplasje do ta quaja midis të dy rivalve për postën e presidentit. Por unë mendoj se për postën e presidentit në Kosovë kanë të drejtë morale, kanë të drejtë morale të pyetën dhe të kenë një farë vendimmarrje në kuptimin moral të fjalës edhe vendet e kuintit, sepse Kosova është e pavarur, është shtetë si rezultat i vullnetit politik të vendeve të kuintit dhe të vendeve më të fuqishme të botës përëndimore. Nuk mund të anashkalojmë ende vullnetin e këtyre vendeve. Nëse këto vende pozicionohen pro njerit apo tjetit, kjo është për të parë. E gjitha dhe Kosova e ka treguar që nuk është e gatshme të shkëputet nga pesha e vendeve të kuintit edhe ka dashur gjithkohës monitorimin dhe fjallën e tyre. Kjo është vërteta dhe një avantaj tjetër është cili do që tjetë kandidati vetë vendosis, unë nuk mendoj se nuk do zgjidhet president, sepse as Lidha Demokratike e cila e konsideron vetën si parti institucionale, por as partia demokratike nuk do të guxojnë të lëshojnë në raundin e fundit të votimit, të lëshojnë parlamentin për shkak se sa po është kriju qeveria, ose madje së është kriju ende qeveria, presidenti do të duhet të zgjidhet pa tjetër sa po të zgjidhet kryetari i parlamentit dhe para se të emrohet dhe të zgjidhet se presidenti emron kryeministin, pra duhet të zgjidhet për para se të krijohet qeveria, dhe të dy këto parti nuk besoj që do të lëshojnë parlamentin në momentin e votimit, si pas vendimin gjukatës kushtetuse, duen pa tjetër 2/3 prezent në raundin e fundit dhe 60 plus 1. Pra, duket se edhe koha i zëngusht palet politike në Kosovë para sfidës presidentit. Zoti Andoni, ka një aritmetik të çuditshme dhe kushtëzuese, aritmetika elektorale në Kosovë dhe kësaj radhe me sa duket njësoj do tjetë sfida për Zotin Kurti. Ju si e shini, ne kemi qenë mes variantit Partisë Demokratike të Kosovës dhe AK-s me kandidaturën për presidencën. Unë mendoj që gjithmonë do më thërë, kjo loj logaritmi, duhet të themë, që bëhet në Kosovë, një farë mënyrë e ka ruajtur demokracinë. Më vjen mirë që në Kosovë
ka mundësi që të bësh koalicione, ka mundësi të mendosh dhe për parti tjetër që do jetë në kështu. Pa shkuar më te shpjegimit shumë të qartë që bëri zoti Bytyçi, unë dua të them që në Kosovë për problemin e presidentit, vendet e Quintit vërtet mund të sugjerojnë, vërtet watchover shikojnë, por e kanë të pamundur para verdiktit që në fund e japin e jep pan-amerikane. Pa diskutim, zoti Bytyçi po fliste edhe për një lloj influence morale, ndoshta një lloj respekti dhe konsiderate për fjalën që ata kanë. Por duhet të jemi koshient për diçka. Gjithmonë më shumë në Kosovë është bjerur shumë sensi indikimit të Bashkimit Evropian. U janë mirë njohës nga në institucionale, por nuk mund t'ja falin kur që liberalizimi po zgjatet kaq shumë. Kjo është një marrëdhënie e dëmtuar. Fytyra e liberalizimit është në një farë mënyre fytyra e Quintit, sepse nuk mjaftojnë vetëm këshilla, duhet në një farë mënyre edhe të tregosh vullnet. Pra, ai stimuli i munguar për cilin flasin kosovarët sot. Absolutisht. Ndërsa krejt ndryshe, po unë besoj që ambasadori amerikan që është aktualisht në Kosovë është krejt tjetër nga zoti Tell. Është jo vetëm më diplomat, ka staturë më të mirë. Besoj që sugjerimet, sepse nuk mund ta mohojmë dot, ambasada amerikane, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, janë guvernatorët e Kosovës dhe Shqipërisë respektivisht, verdikti do jetë nga ata. Tani, unë nuk e besoj shumë listën e zonjës Fjosa, ajo energjinë më të madhe ka rëgjuar të LDK-ja, një parti shumë e rënuar, që ajo dha shumë nga imazhive. Kë vetë vendosja ajo është eklipsuar nga zoti Kurti. Aty vetëm pak të shmangesh nga zoti Kurti, ju e dini vetë nga marrëdhëniet, të presin rufet. Dhe ajo lista që kjo mbartë, nuk mund tjetë tot me fuqishme se lista e cila është se sa të themi listimi zotit Kurti. Dhe aritmetika e thjesht duke parë dhe ulljen e toneve të zotit Aradina, që nuk ishte shumë fakt në fillim, tregon që ai do të përfitoj nga vetëvendosja dhe përshikon me kujdes. Por nuk tim tamam llogarit që po bën vetëvendosja, sepse nuk duhet vetëm AK-ja, unë besoj që do duhen dhe partitë të tjera, më të vogla, për ta bërë numrin e duhur, sepse Kosovë ka shumë problem, do me thënë, qoftë për pjesëmarrje, ajo që duhet të arrije, do me thënë, kuorumi, shumë i cilësuar, është, janë dhe votat e listës sërbska, që është shumë problem, sa ta do dalim prapë, do me thënë. Gjithmonë decizive. Tjetë. Dërsa për minoritetet, unë besoj personalisht që besoj që vetë vendosja do arriti të reshi në vagonin e vetë, do më thëmë. Zotë Bytyçi, a e shini kësisoj edhe ju kandidaturën edhe bashkimin e zonjës Osmani të eklipsuar nga zotë Kurti, thotë zotë Andoni, a e shini si një instrument apo si një aset? Për vetë vendosën është një aset. Për zonjën Osmani është, do të ishte për të krye vepër sikur ajo të merrte drejtimin e lidhjes demokratike të Kosovës dhe të jepte frymën e saj asaj partie. Natyrisht largimi nga lidhja demokratike nuk e mundson asaj të ketë atë prezantim që ka patur në zgjedhjet e kaluara, sepse ajo ishte me 165.000 vota në shkallë vendit. Nuk është e pamundur që në nënhijen e vetëvendosjes të garantoj jo këtë numër, por ndoshta edhe gjysmën e këtyre votave. Gjithsesi, ajo shumicën ndërmuese të votave do t'i marri nga ish partia e saj. Nuk mendoj dhe nuk besoj që vetëvendosja do t'i japi shumë vota zonjës Osmani, do t'ket pak vota nga simpatizantët e vetëvendosjes. Elektorati Grim mund t'i japi diçka, por gjithsesi nuk mund të arri 165.000 jo, por do tjetë shumë më pak. E pra, dyta, ka një lojtë të drejtë, zote Andoni, kur dyshon për suksesin, leta quen të zonjës Osmani? Por ka një mundësi që ajo në votat që përgjithme që të marrit të jetë pak më mirë se sa zote Aradinaj, si person, si individ, jo si grupim politik. Dhe nëse do të marri vota si person më shumë se zote Aradinaj, do të ketë një aset në dorë, ose një mundësi që ta pretendoj edhe nga pikpamja legjitime, morale flasë dhe jo politike, sepse legjitimi e kur vendosë parlamentit të zgjedhë, por nga pikpamja morale legjitime,
të pretendoj pa asnjë dilemë postin e presidentes. Përfundimisht do të jetë ajo ndarja për pretendimin e këtij posti. Parashikoj që zonja Osmani të jetë presidente e Republikës Kosovës. Do ta mbajmë të parashikime, do diskutojmë pas zgjedhjeve. Zoti Haradinaj do të zgjedh çdo lloj pozicioni tjetër përveç këtij pozicioni. Ndoshta kryetar parlamenti, ndoshta... Ka një paradoks në Kosovë dhe pyetja vlen për të dy zotrim. Para se të flasim për zgjidhjet, edhe për zgjidhjet në Kosovë flitet për ngërçet dhe problemet që do të dalin post tyre. Në fakt, kur dëgjonim analizën Kosovë dhe kse radhe na thoshin që zgjidhjet do bëhen, por ka mundësi të ketë zgjidhjet tjera, ndoshta do të kemi ngërçin e presidentit. Ju si e shihni, a është një problem më vete edhe çështja e listave? Ju e dini që janë skualifikuar disa kandidatura edhe nga vetvendosja dhe në krye me zotin Kurti i cili vazhdon të jetë prisi ose i pari listës. A është ky një problem më vete për tu marrë në konsiderat? Ju e dini që thirrja e vetvendosjes është votoni zotin Kurti dhe tregoni që zemra juaj është me të, por në fakt ai nuk është de jure një kandidatur. Zoti Kurti nuk mund të jetë as nuk do të jetë deputet i kuvendit të Kosovës. Ai do të marrë votat shumicë, më shumë se çdo lider tjetër politik në Kosovë, pa asnjë diskutim, por thjesht do të numërohen si vota, por jo për të qenë deputet i kuvendit të Kosovës, sepse tashmë ka vendime të gjykatave dhe të komisionit që ndohet zgjedhje për këtë. Atëherë, zoti Bytyxhi, a priori, a është ky një dëm për vetvendosjen edhe pse duhet ta përdorte ta instrumentalizonte këtë situatë kësaj, ndërkohë që mund të ishte dikush tjetër një përfaqësues i denjë vetvendosjes që mund të merrte këto vota? Në këto vota do të shkojnë për vetvendosjen. Nuk është se nuk shkojnë për vetvendosjen, nuk shkojnë për individin. Pikrisht, pse përdorim emrin e zotit Kurti? Ai është kandidatur potenciale për kryeministër. Por për mendimin tim, vetvendosja aq sa dëmtohet nga ky vendim, aq edhe përfiton nga ky vendim, sepse publiku do të mobilizohet sa më shumë pengesa ti kanë sjell zotit Kurti në realizimin e asaj. Publiku voton zotin Kurti për kryeministër. Atëherë, më shumë solidaritet. A mendoni edhe ju kështu zoti Andoni, a do t'i vlej ky përdorim vetvendosjes? Vetvendosja identifikohet me zotin Kurti. Kjo ka të mirë në vetë, po ka dhe të keqen e madhe. Sepse zoti Kurti, një farë mënyre, e kam thëmë personalisht dhe ati nuk i vjen mirë, por është shketë shumë majtas. Por gjithsesi, nuk ka vetvendosje pa zotin Kurti. Shumë interesante e që thotë zoti Bytyçi dhe më vjen mirë sepse e kemi ndarë dhe erë tjetër. Edhe unë mendoj që zonja Vjosa duhet bënd të qmonë stishtet të LDK-ja. Dhe duhet të jepte imazhin LDK-së, sepse LDK-ja është parti institucionalisht e qëndrës së djathtë. Ajo mund kishte mundësi të emanciponte jo vetëm Kosovën, por dhe Shqipërinë. Pra, orientime duke sikur janë çakorduar plotësisht. Tashmë flasim vetëm për kalkulime, vota edhe koalicionet mundshme. Dhe duhet të them, ju e dini vetë nga zgjedhjet e kaluara që për programin që ishin krejt të ndryshëm, u morën vesh për një ditë e gjysmë, për postet, për një muaj e kusur. Që do të thotë se programet nuk janë asnjëherë prioritet? Nuk janë prioritet. Realisht në Kosovë, më vjen keq ta them, kryesore është pozicioni i individit. Dhe kjo në një farë mënyre, ata duhet ta kuptojnë vetë, dhe unë besoj që e kanë staturën dhe kulturën e mjaftueshme ta kuptojnë, që duhet të jetë programit para pri, sepse emrat dhe ata do rëshkasin, do më thënë në parcelizime, në klane dhe tjera, që në Kosovë nuk i shmangë dotë. Unë kam një ide tjetër për Kosovën, ndoshta nuk është tamam demokratike, po Kosova në këtë nivel që është, duhet të bënte zgjedhje, kuptohet demokratike, po në Kosovë nuk duhet të ekzistonte opozita në momentin që është në këtë nivel. Çto të thotë, që të qeverisnin partit që merrin votat më shumë dhe të gjitha bashkë të angazhoheshin për Kosovën. Angazhimi kryesor është të futen në OKP, të sjidhin problemin me Serbinë dhe problemet e tyre. Dhe kjo është në fakt pyetja dhe kuriziteti i fundit për ju. Bëjmë një analogji, cilët do qoftë fituesi i nesër në Kosovë, kush do të jetë kostoja ose misioni prioritar për fituesin? Njohja e pavarësisë Kosovës, zgjidhja përfundimtare e çështjes së mbetur pezull me Serbinë pikërisht për të njohjen reciproke, liberalizimi, faktorizimi i saj në rajon por edhe në Europë. Cila do duhet ishte objektivi kryesor që duhet ta mendonin që sot në fakt ta mendonin si ta realizonin? Se si karta i kemi dëgjuar t'i përdorim. Qytetarët e Kosovës janë entuziast për një gjë, se do të ndryshoj qeverisja. Nëse ndryshon qeverisja, nëse do luftohet korrupsioni, kriminaliteti, lidhjet e politikës me krimin,
Dgjoni, veriu i Kosovës është një zonë më shumë kriminale në kuptimin e bashkëpunimit të krimit me politikën si në Serbi, si në Kosovë, si madje deri në Shqipëri, se sa një problem i ndarjes me ura, me setnisht. Pra është një problem i cili mbahet peng nga një segmente kriminale të marrëdhënieve ekonomike, financiare, të interesave të tilla e kështu me radhë. Nëse qeverisja e tanishme që vjen pas 14 shkurtit do të ndryshojë këtë situatë, do të luftojë krimin, korrupsionin dhe këto, do të thotë që ajo do të forcojë shtetin. Forcimi i shtetit dhe i shtetësisë për mua është elementi themelor për të realizuar pastaj liberalizimin e vizave, dialogun, suksesin në dialog dhe në të gjitha të tjera, derivatet e forcimit të shtetit. Nëse deri më sot Kosova ka dështuar në liberalizimin e vizave, në dialog dhe kudo, ka dështuar për shkak se nuk ka ndërtuar një shtet funksional, një shtet të së drejtës, por ka patur nepotizëm, korrupsion, bashkëpunim me krimin, e gjitha këto. Duke qenë i tillë, shteti i Kosovës nuk mundi të realizojë as liberalizimin e vizave, as edhe dialogun me Serbinë. Mos harrojmë se nëse Zoti Thaçi udhëhoqi për 2 vjet e ca idenë e ndryshimit të kufive, ai nuk e udhëhoqi këtë se e kishte dëshirë ti personale, por sepse drejtoi shtetin në mënyra të tilla korruptive dhe përpasoi, ai ishte shumë lehtësisht i manipulueshëm. Sot e pyetë që a mund themi se simbolikisht për ju ndryshimi duhet fillojë nga ura e Mitrovicës? Ndryshimi unë mendoj duhet fillojë në Prishtinë dhe të shkoj me njëherë të kura Mitrovicës. Qka do thotë, Prishtina duhet të bindë qytetarët dhe botën se është shtetë serios, funksional, i demokracisë liberale dhe i shtetis të drejtës mbi gjitha. Sot janë doni për ju, kush është misioni i fituesit nesër në Kosovë, ku duhet t'ja nisim e punën? Absolutisht, për mua, të më thërëm, ka pëlqyer shumë ideja e Zotit Kurti, ngushtimi shumë i institucioneve, sidomos i dikastereve, dhe realisht dhënia e një stature realisht europiane dikastereve kryesore, duke ulur jashtëzakonisht strukturën e fryrë për të ulur nepotizmin që Kosovë është shumë e madhe, korrupsione e para. Një fushat që Zoti Kurti u duk se e nisi edhe në 50 ditët e titë qeverisis. Po, ky është misioni parë dhe që është shumë e vështirë. Ndaj diçka tjetër për problemin e urës dhe matan, unë them edhe për shumë vite ajo pjesë është gati pjesë e zezë, qoftë për Kosovën, por gati edhe për Serbinë. Absolutisht, të më thënë dhe Serbia aty ka shumë probleme sepse i duhet paguaj njerës që nuk bëjnë asgjë. Pra, e quanit paprekshme edhe për disa kohë? E quanit paprekshme. Unë personalisht të ardhmen e Kosovës e shikoj që të jetë institucionalisht korekte me strukturat europiane dhe me fytyrën e saj, për shikoj të bashkuar me Shqipërinë, është i vetmi mjet që neve të funksionojmë, ata të funksionojnë, duke pasur parasysh referencat historike dhe momentin kur Gjermanët e bashkuan Shqipërinë me Kosovën, ajo pjesë ka ngel pjesë e tyre. Edhe pa kredite për tezën e Zotit Haradinaj në këto zgjedhje. Më vjen shumë keq për këtë sepse Shqiptarët kanë luftuar shumë për atë pjesë. Aty fshihen asetet tona shumë të mëdha, por me sa duket problemet e fuqive të mëdha prevalojnë mbi interesat e shqiptarëve. Uroj që të jemi bashkë dhe të jemi kompakt, që është shumë problem. Dhe këtë ka treguar zonja Vjosa në Tiranë që për hir të themi staturës të vetë politike, ligjërimit të vetë, domethënë, ishte gati të sakrifikonte ashtu siç e bëjnë shpesh në Tiranën zyrtare. Dhe të presim. Të presim pas të dielës, besoj do të kemi takime e komunikime të tjera bashku. Ju falenderoj që ishit këtë mëngjes. Faleminderit juve.